Partia Demokratike akuzon Spakun se nuk po heton si ç'duhet inceneratorët pasi ai ishte i kapur dhe po ndahen së bashku para te korrupsionit. Si qelloka që miqt e Edi Ramës dhe Tarben Ahmetajt që e kanë nonat e incenerimit. Kjo është pyetje shumë thjeshta për shqiptarët, por shumë të vështira për drejtsinë e kapur nga Sorës. Ne kemi një përfundim, të gjitha këto ndodhin sepse ata po i ndajnë milionat së bashku. Jamar Bërmalltesi tha se Bashkimi Evropian ka harxhuar miliona euro për të fuqizuar ligjin mjedisor në Shqipëri, por kjo nuk e pengoi qeverinë të zbatojë këtë afer korruptive. Bashkimi Evropian ka dhënë 4 milionë euro për parafrim legjislacioni mjedisor, ku injoruan dhe u vrapua pas një propozimi të pakërkuar për incinerator. Incineratorët bien ndesh, qoftë me strategjinë, qoftë me planin e veprimit për mbetje të financuara nga Bashkimi Evropian. Partia Demokratike përmes pyetjeve dhe Partia e Lirisë përmes dokumenteve, për javësh në mënyrë të koordinuar dhe të vazhdueshme, denoncojnë këtë afer korruptive. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.